Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Takohemi sot me mua Migina Balla në emisionin ton të radhës. Do të flasim sot në të ditë të nxehta ku shumica e njerëzve në fakt janë me pushime, por një ndodhi e kohëve të fundit, e ditëve të fundit, pikërisht me datën 3 gusht të vitit 2016. Kjo ndodhi na dha shkak që ne të mbledhemi sot dhe të diskutojmë për dhunën islamofobike në Shqipëri. Në fakt nga mediat e ndryshme botërore dëgjojmë raste dhune, dëgjojmë skena të tmeshme që ndodhin, akte të tmeshme që ndodhin kryesisht në bazë të urrejtjes fetare apo nxitur nga terrorizmi, por nuk kemi dëgjuar ndonjëherë raste të ngjashme në Shqipëri. Ky është një fenomen i ri në Shqipëri që ka filluar, janë vajzat të cilat preken nga ky fenomen për shkak se ato mbajnë mbulesën islame dhe identifikojnë ato me fenë tyre, ndryshe nga burrat, të cilët ndoshta nuk identifikohen që janë musliman në rrugët e Shqipërisë apo kudo në botë. Kështu që për të folur për këtë temë, kemi sot tre mikesha të nderuara të ftuara, kemi zonjën Entela Hidri, e cila është gazetare, mirëseerdhë. Kemi zonjën Elona Mata, e cila është studente, por që është edhe ajo një viktimë e një rasti të tillë, do na tregojë më tej, mirëseerdhë. Kemi zonjën Anisa Kolgjini, e cila është studente për juridi, por njëkohësisht edhe gazetare, ushtron detyrën gazetarisë. Mirëseerdhë. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu të veçantë kemi edhe pikërisht personin ndaj të cilit është ushtruar dhunë ose mund ta klasifikojmë edhe një lloj fyeri publike që i është bërë asaj në një autobus në Tiranë, në rrugën Bardhyl. Zonja nuk do që të identifikohet, do që ta ruaj anonimatin e saj dhe për këtë arsye ka zgjedhur që të prononcohet nëpërmjet linjës telefonike. Është me ne zonja Eni. Eni, na dëgjon? Po, Eni, dëgjoj. Po, shumë mirë. Faleminderit që pranuat të flisni për shkak se disa persona, disa zëra po aludojnë që ky është thjesht një rast i kamufluar dhe i sajuar dhe as pak i vërtet. Kështu që zëri yt e bën më të vërtet këtë rast, më tej ne do të flasim edhe për hapat e tjerë ligjor dhe procedurat që ti do të ndjekësh për ta bërë më publike dhe për të sensibilizuar opinionin publik për këtë rast, apo jo? Për mua do ishte, praktikisht do ishte më mirë të më kishte ndodhur, do isha më e qetë për më kishte ndodhur normalisht. Kështu që mirë, po unë të thova mbi lëkurë, atë që kisha dëgjuar, po s'ma hapte mendja kush, më thënë drejtën që do ndoshte. Do të thonë ku Tirana, jeni Tiranë theni apo jo? Por jetoni jashtë Shqipërisë dhe jeni këtu për pushime. Po unë jetoj, kam familjen jashtë, do të thonë në Itali, jetoj dhe studioj atje. Kisha në pushtime, të dola mbrëmjën, basi falja kështanë në shkëti, dola me tim shoqe dhe me dy persona të tjerë, dhe dhe më isha, kërë është një person normal që hypën në të buz, unë preferoj gjithmonë në transportin publik, ose në këmbë, ose në gjithë këtë, të njëm preferoj këtoj lëvizje, është një një shkëtesi që është Tirana. Ju për sa ko e mbani, për sa ko keni që e mbani mbulesën islama? Pra, vishë në shamin? O, i që t'ilën e pa që shkohën i tajit, do në duke pak absurde, po që t'ilën e pa që kam shkohën i tajit, do në vendohë sa që t'mbulosha, që i bje tani 10 vjetë, pa disa muaj, do në 10 vjetë të suaj. Pra, ju në Itali jetoni me mbulesën islame dhe nuk përjetoni atje absolutisht as një loj diskriminimi apo as një loj dhunimi në rrugët e Italisë apo në shkollën, në fakultetin ku ju studioni i bëni master atje, apo jo? Po, po, unë kam baruar 3 vjeqare në beqinë, dhe të ka shikë përbëje dhe arë specializimi, ta një se qëfarë të tjerët ka në zemët të tjyre, dhe në mundit të tjyre, unë nuk e diskutoj, se përgjit të tjyre ka ide dhe veta, dhe unë përbalën të përgjit me ato vëjtë, në më fërë me njerës që nuk këndajnë të një të vlerë, ose ide, ose ideologjim dhe në bjetën, ose në veta që unë mund të bëje, një po që të mund të ka të gëzuna, unë nuk më kështë në hangë mund të shumë të përgjëtërë atje, jo më këtu që jam në zonë të në tim, dhe që jam, unë ndoja që unë këtu jam më e njështë se këtë tjetër, se një ju kërë është të shumë të shumë të shumë të shumë. Jemi një vënd me përshindje më të lartë muslimane në fakt, ta me ndosh kështu. Unë e
Dhe do të vetëm unë kur kthehem në shtëpi e konsideroj si një person që është jashtë shtëpisë dhe vjen në shtëpi. Ajo e lartë, si që vjen një person që vjen në shtëpi dhe unë atë konsideroj vetën time. Kështu që në këtë ndodhi unë shpresoj shumë që mos jetë trend këtë çështje, ti diçka i do duhet, do dëshiroja shumë gjithë shpirt, sepse unë nuk e konsideroj këtë Tiranë ative, do të them vërtetën, unë e dashuroj qytetin tim. Edhe shpesë shumë që tjetë tjera si i të duar dhe ajo gua ti në vërtet që mund është i shkoni në të busë dhe më përse se ideja më basi ma putë ma grushtën dhe i më shoj që shkoj për ta dhe më për të kuptuar që s'ka pëndove se u bëjë kaos një mas ishte që lërë të të që mundur unë besë me ndoj edhe shpesë shumë që tjetë e vërtet që ajo të që mundur. Jo, sigurisht, të më thënë, të gjithë ne shpresojmë që këtë jetë një rast i izoluar, mos përsëritet edhe asnjë nga vajzat në Shami në rrugët e Tiranës mos përjetojnë skena të tilla. Por ama gjithsesi nuk mundet asesi ne të heshtim për sa kohë. Mua personalisht më kanë ardhur pas një shkrimi që kam bërë për rastin tënd, më kanë ardhur kontakte nga vajza të tjera të cilat nuk kanë dashur të flasin dhe ta bëjnë publike, duke menduar se ato janë të vetmet që po e përjetojnë atë akt dhune dhe nuk kanë dashur që ta bëjnë të madhe, duke e konsideruar një rast të izoluar apo personi kush e di ka qenë me nerva në atë moment etj. Justifikime të këtij lloji. Por mua personalisht, edhe si avokate që jam profesion, nuk më ka pëlqyer që ne muslimanet me shamina etiketojnë si vajza të cilat nuk jemi në gjendje të mbrojmë veten tonë. Dhe për këtë arsye ne jemi target dhe shenjestër për të na sulmuar sa herë të tjerët duan. Qofshin këta individ jo musliman, qofshin këta edhe anti-musliman, fetar, fanatik, katolik apo të përgatësive të tjera. Dhe më vjen keq që komuniteti ynë i gotave me shami, domethënë në rrugët e Tiranës të përjetoj diskriminime pafund të shumë llojshme dhe së fundmi të arrij deri në aktet e dhunës. Kjo për mua është shumë e tepërt edhe nuk mund ta linim pa reaguar dhe pa e bërë pa sensibilizuar opinionin publik për këtë. Apo jo Emil? Në gjitha edhe unë mendoj që unë nuk i kisha mendoj e kur që unë në të njërë do të kërë dhëmë për këtë qështje, nuk kisha të gjuar që unë dozë dikuj a shtetit, nuk i kisha mendoj e kur edhe në më tonë, më shumë se ka vinë da fizike momenti që në pinë në ofullat, në vinë që koka e tjerë, ishte qështja e të mënë e habis që si ka mundësit më dozë mua kjonë në Shqipëri, të më tonë në vëndën ti, isha e para që thosha, të më tonë që kontaktuva të njëket e një dhe dhoja që në gjokë të mua vetë më njëta të mërej vesh, sepse ishte më mirë për të tjerat, oke, unë isha me fakte, ti isha vetë, nëse kisha djalin, nuk isha shtatë djalin, dhe ato që mund të ndohë për dikuj tjere që do ishte më situata më rëndë në që të do të ndohë të. Këto të gjuar në për Evropë, faktikisht, që janë sëmuar dhe gra shtatë djalin dhe kam betu viktima, po, ajo me ndohë, edhe një tip pas një gjikot shtatë djalin që për jetë dhe u shetohë, po me ndohë, po si po tishtë ajo dhe dhoja që mos të zonë se tishtë ajo që do të ndohë. Kasi që të mirë dhe të mirë dhe, unë nuk e vura të tyrën ti me të përpa, dhe që të një hështë me të për dhe kjo fakt, se unë nuk duha, e të uja i në profesionale, unë nuk duha që një të përpa të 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 hongri grosht, ku të të një të në dërë. Dhe me thënë, edhe njerë t'i kthemi momentit të ndodhis që të ndodhi, ti sa po ngjiteshe në autobus edhe direkt pësove një goditje në fytyrë me grosht? Ishte një shpull, ishte një grusht? Ta vura kompë, isha të përfonu në telefonit klimat për ta pyetur për gjithë qka. Po fisnit në telefon, nuk e kishit mëndjen? Jo, nuk e kisha mëndjen, njëse të më përmën kisha një person tjilë që vëzhyri në atë bus për para me, ishte pashë një, ndërko që unë ta putëm nisha një telefon për të pyetur për gjallin që si e kisha, më vini grusht edhe më mbi në kërë dhe nuk e kisha për kur një dingje të tjilë. Dhe kështë e qia dhe edhe dhe vaj unë dushë vrisim, ndërko që unë vetën time, maksimum që kam vra një të time, është na i skon, ndërë një dhe kajq. Edhe u shokove, nuk kia më të shmë, të më fërstit që të dhoja. Po, sa diçka, zonja që ju goditi? Dhe po, ju që vrisim një është ta, dhe ndërko që unë sullën njëti që unë kisha afër, u futën brënda të buzët për ta kapu për të tjetë që që pëndohë. Po, zonjën, po? Po, ajo ta një një ta që një terorista. Doli nga dira të edhe mori një karitet të pizzeristi, ishte është aty afër, dhe më thënë ato më tjenë dëshmitarët
Në qofë dhe... Pra, ju jeni në gjëndje ta identifikoni nëse do ta shikoni të sërish zonjën? Ti do reagojo? Jo, ta identifikoni të kush ishte personi që ju goditi. Unë, a do isha zonja, nuk e dita, unë ka zhvillon një grushtën me... Do shta të afrëmi tuaj, bashorti, ose... E dhe jo, unë e ta që më bërë, e të bërë brune, në thëmë më kishtë e gjatë, e këmi e gjash vjetë e gjatë, dhe më thëmë më kishtë e të në nëndru kështë vjetë të shtajshë, dhe më thëmë një... Po nëjse, ajo më pas u largua dhe ju nuk arritë të kapni, do më thëmë të ndalonë, apo jo? Ajo, dhe më thëmë një më ka rritë nga të tjeri, dhe në rrëhojë një dhe në bretimin tonë, dhe në kështë pa të një të shkona, ajo shiku me vratë, edhe në të ndërtitë, në të thënë qështë e ashtu, e një qështë nuk është t'i ka vestit, nuk e tonë punën dhe i grave dhe që tjetë, në të thënë, a i me ndonë që nuk e rastohet një burë, nuk më të ushtë redhumë për një kruat dhe që tjetë puna, dhe nuk kishte kuptim që ne të një kakatë në të avishnë, ne nuk një një më punë në të një të të kuptuar arsyet, se zonja pati një reagim të tjilë, dhe më thënë. Me qenë se, okej, ju jetoni jashtë, po ne jemi të gjitha me Shami dhe ecim çdo ditë në rrugët e Tiranës dhe zonja të tilla mund të ketë plot edhe mund të ketë edhe që reagojnë ndoshta edhe në mënyra të tjera, mund të ketë individ të tjerë, mund të jenë meshkuj, po identifikojmë thjesht zonjat. Por që kjo përbën një lloj rreziku tani, mua më kujtohet 20 vite më herët kur jam mbuluar, isha shumë e lumtur që unë me Shamin gjithesha në autobus dhe njerëzit më hapnin rrugën për të më respektuar besimin tim. Ndërkohë që sot pas 20 vitesh në vend që ne të bënim hapa përpara për të pranuar njëri tjetrin sado të ndryshëm që jemi, po gjendemi në një situatë që ne kemi frikë të ngjitemi në autobus tani sepse mund na dalin këto zonjat islamofobe që fusin një grusht apo bëjnë një akt tjetër dhune, apo jo. Unë thashë më pas, pse s'e shkon që ti rasti izoluar, shpresoj shumë që ti jetë vetëm mundur, por çështja është edhe që mundu mund të ketë akoma për dall. Në më thënë që vipon dhe zbët dhe frekuenton ato vëzët e Tiranës, dhe kjo është problemin më i madhë që të mendoj. A ka ndryshuar jeta jote, Eni, ka ndryshuar jeta jote pas kësaj ndodhje, do më thënë ti ke kufizuar lëvizjet e tua? Unë nuk kam kufizuar, do më thënë nuk jam trombur, nuk si të personat që trombe nga kjo vëzhve, nuk bestoj që do më thënë ajo, do më thënë edhe unë e arim që ta... që ta bimë vetën që iske një rast që nuk të ndovi më dhe nuk e kam kufizuar shumë vetën të të vërtitën sepse nuk më ka lejoj do të unë vetën të limën të kufizohen nga në një së tjilë. Nëjse, kjo është personale që ndrimi jutë personal, shu që është e ka që fort. Unë kam vënë rej që kam që gopë kam të vërë të kufizohen, dhe më thonë që këto lëvizën në bratë burë. Mi këtë një dhe në që o bëbosh ka të merit, ashtë një që o ne lëvizën atë burë, ose për shumë e që ti mbajnë për shumë një atë kërë vizë të që ka më të nëvizën në bratë burë dhe kjo është të neshme. Në fakt, Eni, pasi unë kam bërë shkrimin për rastin tëndë, kam parë reagime shumë antifetare në rrjetet sociale, edhe të cilat na sulmojnë neve duke na thënë që ne duhet të heshtnim për këtë rast, se fundja, bile, ishte një etiketim shumë, mund të aqyë edhe pa nivel, që thoshte ishte një dack edukuese, dhe juve me Shamia më mirë flisni për problemet të tjera se sa flisni për këto raste dhune, dhe mund të them që po shikoj që si kjo grua pas kemi shumë personat të tjerë që mendojnë, të cilat atë dhunën e tyre e shprehin në për rrjetet sociale, e shprehin shumë herë, duke shkelur dhe ligjin madje, duke nxitur urrejtje fetare, apo duke diskriminuar, dhe në asë një rast, asë shteti, asë policia nuk reagon, duke patur parasysh që sot me masat kundër terrorizmit që merren nëpër botë, shikojmë që personat të cilët kryejnë akte terroriste, kryesisht para se t'i kryejnë këto akte terroriste, i kanë manifestuar shenjat që në rrjetet e tyre sociale, në profilet në Facebook apo Twitter, ata kanë manifestuar akte dhune apo shenja të urrejtjes që ata kanë, edhe më pas kanë kryer akte terroriste në vende të tjera.
Kurse në Shqipëri ne kemi përdit këta persona që i shprehin këtë urrëti dhe këtë mlefin e madh, të cilin një ditë një zonje e manifeston me një goditje, një tjetër mund ta manifestojë ndryshe, urojnë që mos ndodhin, ama duke patur parasysh që ligji ka më shumë fuqi parandaluese sesa edukuese, në këtë rast unë mendoj që të gjitha këto organe kompetente duhet të reagonin kundër këtyre islamofobëve dhe këtyre personave që po e nxisin sin edhe më shumë urrëtin fetare dhe po prishin, mund të themi, harmoninë fetare në Shqipëri, apo jo? Unë mendoj që përveç kësaj që ju thash, që ndajt një mendim për faktin që si duhet të veprojë organet për kastën për këtë çështje, unë mendoj për këtë që dy palëve që në këtë rast jam unë që personifikoj në që na ndodhi kjo ndodhi, domethënë neve që kemi këto frike që mund të nga ndodhi diçka dhe të tjere që ne i konsiderojnë në këtë rast të vunë shumë dhe që nuk është normale, unë e lëshë, ne dhe duhet të bëjmë një ndryshimin, në kuftimin që të mba gërën zëllu nuk është gjithë e para punës, a në kuftimin të shprehësh ato që të ndodhi. Dhe mendoj që e dyta, të kaqë vëndës me vëndë nuk është gjithë dhe kjo. E vetja gjë është që ne dhe nëshimit atë dhe nga vetja dhe të shprejnë dhe të kemi atë në mëndë që solidaritet, në mëndë që solidaritet të vjetë në pas, të që në qëllë të unë nuk të në asgjë dhe që nuk fu asgjë që në këndorë, atëherë është një gjë me presion, si në jemi në presion të do pjansi dhe është më keqë. Jemi solidarizuar me ty, që me këtë emision që po bëjmë, po edhe të ftuarat që janë në studio, edhe shumë personat të tjerë të cilët unë kam kontaktuar për këtë çështje. Unë edhe në fillim të emisionit e citova që do të vazhdojmë të ndjekim dhe procedurat e tjera ligjore për të ndalur këtë lloj fenomeni i cili po nxitet në mënyrë të padrejtë nga mediat, kryesisht ta themi. Me gjitha të ne duhet të vazhdojmë bisedën edhe me të ftuarat tjera këtu në studio. Aja që dhe të temë është nuk është kështë personale, se të unë punja fundit e regohen një vërë mënyre, ose e durohen një vërë mënyre, dhe një të pas me të shohje të në time, ose një të kam bëtikur, edhe nuk është. Qështë e është në i gjërë, edhe unë përndaj doja që ti mua dhe të mërë i vesh, ju falenderoj shumë se botë të gjë. Ska përse e kemi dhe tyrë. Shumë falenderoj. Dhe tyrë morale, përsa ko jemi vetë që mbajmë shami, të kuptojemi. Jo, dhe dhe shumë fesë, kur i ndodhë dikur, sikur duhet e vëllë në të gjithë, dhe kjo në këtu të bëndë, në këto vlerë a kemi, që në qo se dikur të ndodhë diçka, në duhet të ndihë si për vetën tonë, unë e përjetoha në bilo kur, nuk ishte e bukur fare që të ndodhëte, dhe ishte shumë traumatizuste. Në qëra te ure që më të ndodhën ma, edhe që të ndihën në rahat, të jenë fundja fundit të jemi në vëndin tonë, nuk jemi emigrant dhe nuk jemi... Të huaj që duhet të përzihemi. Mirë, Eni, të falenderoj shumë, Eni, më duhet ta mbyll. Dhe uroj që kjo eksperiencë të harrohet sa më shpejt me ndodhi të tjera më të mira pozitive për ty. Faleminderit shumë. Mirë, Eni, gjithë të mirat atëherë. Okej, okay, atëherë si që patë të nderuar e të ftuar, a ishim me zonjën Eni, do të fillojmë në fakt, unë mendoj që të fillojmë me zonjën Elona, e cila ka përjetuar edhe ajo një rast të ngjashëm, për më shumë ti do të na tregosh vetë, në mënyrë që ne pastaj si gazetarë të interferojmë për rastin në fjalë. Atëherë, Elona, cila është eksperienca jote në këtë? Okej, okay, atëherë, në fakt, kam pasur disa, jo një, kanë qënë të shumëta. Unë martova në jug të Shqipëris, në një vënd ku komunizmi gjyrizonte. Edhe në fakt nuk ishte të një mëshoj që është pak vënd i vështirë, nuk ka shumë muslima. Ateizmi mund të themi, aty janë njerëzit pak besimtarë, është fjalla për qytetin e Vlorës, dhe gjithë e kemi provuar pak a shumë këtë. Edhe janë pak njerëzit të vështirë, do më thënë nuk ose ka besimtarë, po unë e mamës për të vitet, okej, doja kaloj mirë, që në gjithdo vëtë të tjetë. Përsa ko i respekton ata, nuk ka shumë të gjitha. Në momentin kur unë në të shkel në Vlorë, të gjithë më shikonin mua, thua se çfarë kisha. Do më thënë, thua që kishe ndër të parat që ishe mbuluar në Vlorë? Jo, kishe të motet të tjera, besimtare, por që... Ndo shtë nga që ishe huaj, si me thënë, nuk ishe vlonjate?
Edhe kjo, ka mundësi edhe kjo, që isha e huaj, edhe fakti që u lëvizja, lëvizja pak më shumë, puna që kisha që tërë kohës në kontakt me njerës, do më thëmë dhe dhe më bërë që masë të isha edhe qik më... Më prezent. Titur, po, pak më këshu. Ka pas më rrasë që më kanë sharë, të më fënduar, ka marë të aktivisë, më këshu. Të të mërshme, dhe më dhe më këshu, unë që a bëra. Dhe më thënë, ishte situatë që... Qëta këtë reagime gjatë kusë që ju esin dhe për rrugët e qytetit Florës? Po, në për rrugët e që ka pasur rast, dhe më thënë që më vini në dy shanse, si më shojsh ka pasur dy shanse, dhe më punoja shqitëse, dhe fjesë më vini, përse manë shamin ti? Shke, pëse manë shamin? Po, s'ke vap, edhe ju vetëm kjo në toni folurës me dhunë, është rrasë, po dhe tërheqe shamie, do më thënë, hiqe, po, hiqe, hiqe. Që ke këtë më? Hiqe, hiqe, po, bënë, janë reagime që i kemi dëgjuar në një më rrasë. Shumë të madhe, do më thënë që automatikisht ti reagonë, do më thënë, a ke parasysh dalje se, parasysh ku shkonë, do më thënë, nuk për këtë tjetëri me dorë, ku pak. Pikërisht, është integriteti fizik i personi që duhet respektuar, po, njëdosisht edhe bindja e ti fetare. Po, po, po. Mua, në fakt, do më pëlqen dhe njerëz që ishin kaq aktiv në reagim, ndaj disa fenomeneve të tjera shumë të rënda për shoqërinë tonë. Për shembull, unë nuk kam parë të bëjë dikush ndonjë reagim kundër komunitetit të LGBT-ve, të cilët për diskriminimin e tyre marrin të drejta deri të takojnë sekretarin e shtetit amerikan John Kerry kur erdhi këtu për vizitë. Madje pretenduan edhe ndryshim kushtetues dhe asnjë nga shoqëria shqiptare i shikon këta persona nëpër rrugë, nuk i thot kur një fjalë. Çfarë po bëni, po na shkatroni familjen apo moralin apo traditën tonë? Ndërkohë që ne jemi në përputhje të plot me moralin dhe traditën e shtetit ku ne jetojmë, jemi autokton këtu, kemi gjyshërit tan kanë kontribuar në formimin e këtij shteti, edhe ne përballemi ndaj reagimeve afuse e keqja e këtij kombi, ishin pikërisht vajzat me shami. Apo jo? Po, ashtu është në fakt, edhe ka qenë situata shumë vështira, me gjitha të do më thënë, inshallah i lash prapa, se i ka Vlora, shpëtova. Mirë, ju keni nga Vlora këtë vit? Po, po, këtë vit. Do më thënë, akoma, deri këtë vit, situata në Vlorë është e tillë që nuk akseptohen kollaj vajzat në shkallit? Islami është shumë i huaj, është një qytet që Islami është shumë i huaj për ta. Ka besimtar, janë të pakët, pa, ato besimtar janë të dashur, janë të sjellshëm, por janë të pakët dhe janë të mbledhur në atë folen e tyre, le të themi. Edhe në momentin kur ti del si një qytetare në Florë, është i çike vështirë të shpëtosh pa një të shajë. Domethënë pa një fjalë të rënd ose fjalë ofenduese. Megjithatë, domethënë i kemi marrë çik me sportivitet, nuk është se i kemi bërë shumë kështu problem ose shitan kohën. Po, po, nuk i kemi bërë sepse shumica ashtu ishin dhe çfarë do bëje domethënë, këtu ç'a do thua? Ideja në fakt është që media jo në vend që ti edukoj qytetarët që të pranojnë individët e ndryshëm, sado të ndryshëm të jenë ata dhe ti respektojnë brenda ligjit ata, media bën të kundërtën, i nxit sidomos kundër muslimanëve që të reagojnë, të reagojnë sikur ata janë që e sjellin terrorizmin në Shqipëri apo sjellin. Për këtë kishim shkak edhe gjyqin e imamëve, të cilët u ndëshkuan thjesht për një nxitje të një lufte që ka shumë pikpyetje që a ishin vërtet apo jo ata, a kanë kryer apo jo veprën penale, unë kam ndjekur edhe atë çështje. Pra shteti u tregua shumë aktiv për të ndëshkuar një grup njerëzish që gjoja po nxisnin luftë në një shtet të huaj dhe ndërkohë nuk ndëshkon askënd në Shqipëri që po nxit dhe po prish harmoninë fetare në Shqipëri. Entela, ju çfarë do na thoni si gazetare? Atëherë, mendoj që njëherë këtu ndikimin e parë e ka media, le të themi. Pra me anë të paketave të cilat media ja paraqit masës së popullit shikues, le të themi masa e cila nuk mendon me mendjen e vet, por mendon me atë skemën në ekranin televiziv, fillon të paraqisë faktin që çdo person që identifikohet me islamin barazohet me shenjën e terrorizmit. Dhe si rjedhoj e kësaj, njerëzit e kanë shumë të lehtë në momentin që identifikojnë një femër me shamin në rrugë, t'i kujtojnë ato akte që kanë parë në X apo Y vend. Në fakt, vende, le të themi të modernizuara si Franca, që në momentin e Charlie Hebdo-s, futi në funksion ligjin e identifikimit të hate speech, që janë fjali urrejtje, dhe më pas të mbajtjes së përgjegjësisë së personave që praheqin të drejtës së përdorimit të Facebook-ut deri në ndjekjen penale të personave që nxisin urrejtje apo nxisin dhunë ndaj një komuniteti fetar të caktuar. Në fakt, unë mendoj që ne jemi si shoqëri konservatore, jemi shoqëri paragjykuese jo vetëm ndaj shamis, komunitetit fetar, ne jemi shoqëri paragjykuese ndaj etnive, pra verior jugor, ndaj ngjyrës së lëkurës ose ndaj faktit të fshatar qytetar. Por ne këtu jemi mbledhur për të trajtuar pikërisht çështën e shamis, sepse ajo na
na prek të gjithave. Mendoj që media në fakt duhet të luajë një rol më pozitiv, edhe në mund të për të përgëzoj për këtë nismë që ke marrë, sepse edhe emisioni juaj është emision që paraqitet në ekranë në media dhe shpresoj që edhe të tjerë gazetarë të marrin përsipër të analizojnë çështjen e mbulesës në aspektin e të luftuarit dhe në aspektin e të do të thënë, ju t'i mbështesin të persona, duke i ndërtuar strategjit të cilat në fund fare, qënë sikur i përligjim të lojve primesh. Të gjithë kemi qënë objekt frustrimi, le të themi, me anë të fjalve, apo ndoshta dhe me ndonjë të shtyrë, për shkak të shamis. Unë nuk e marë personale, kam nduar që kjo i, nuk më drejtojt e në teles, kjo i është drejtuar simboli që unë baj, dhe prandaj kjo është me e rëndë. Se po ti drejtohet në telës, ndoshta unë mbaj përgjegjësi për një veprim të papërshtatshëm ndaj një X personi, dhe çdo njeri duhet të mbaj përgjegjësi për veprimet dhe duhet të presi reagime të papërshtatshme. Në momentin që ky veprim nuk i drejtohet në telës, kjo është më e rëndë, sepse ne jemi, le të themi, një popullsi 70% muslimane. Të gjithë personat që janë jashtë këtyre kësaj studioje kanë një femër me shami në fis, takojnë një femër me shami në pallat, takojnë një femër me shami në supermarket, e kanë mësuesën e fëmijës, e kanë babysitterin e tjerë. Pra, e kanë parë shumë mirë sa femra të integruara jemi në këshillin bashkiak. Nuk e kemi vetëm në këto nivele, kemi në këshillin bashkiak një femër të mbuluar. Po flas që takohet çdo ditë, ndoshta femrat e këshillit bashkiak edhe në Elbasan, edhe në Tiranë. Nuk janë femra që takohen. Kemi prezant në media sa herë ftohen edhe bëjnë prezantime. Anisa ka qenë bashkë me disa të tjera që kanë prezantuar si bëhen dasmat apo për tematika të tjera. Doja të dilja diku tjetër. Jo, doja të dilja diku tjetër në fakt. Duke qenë në kontakt të përditshëm, ne kanë të qartë, le të themi sa firma të kujdesshme jemi për njerëzit që na rrethojnë, sa firma të kujdesshme jemi me fjalorin që ne përdorim ndaj tjerëve, dhe sa firma të kujdesshme jemi për fëmijën, për personin e, për kolegun, për kolegen. Pra, ne kemi një përgjegjësi të dyfishtë ndaj raportit njerëzor. Raporti njerëzor, njeri me njeri dhe raporti njeri me Zot. Pra, mbajmë një përgjegjësi të dyfishtë. Dhe unë nuk mendoj që zonja që ka reaguar nuk mendoj shkuptimi. Nuk po flasim për individ të aktuar, ne po flasim për masën, për gjithësi. Dhe masa që njoh unë janë njerëz të logjikshëm, njerëz moralshëm, njerëz që mirë, ne nuk kemi ançë, ëh. Dhe pikërisht, ndoshta këtë do të thoshte edhe Anita. Ideja ishte te po ama përpiqemi të jemi të mirë në shoqëri. Ideja ishte te fakti që na kanë njohur, ne nuk kemi pjesa problematike, nuk kemi terrorizëm në Shqipëri. Patën ke. Ktu doja të zgjidhja. Ekstremi terrorist një herë nuk ka lidhje. Megjithatë, po i hyn pastaj për ta studuar fen islamin se sa e do paqen, sa e paqë është, duke filluar që nga vetëmri Islami është paqe. Pra, nuk mendoj që këta persona sporadike njohin vërtet problemin, janë ato paketat mediatike që janë insertuar në mendje, le të themi, edhe janë të gatshme në momentin që përballen me situatat X. Dhe në fakt është për t'u habitur Anisa që media nuk e kanë pasqyruar këtë si rast apo jo, nuk ka patur aq impakt të madh sa që mund të kenë lajme të tjera. Migena, fillimisht falenderoj njerëz që na kanë ftuar. Ne ndoshta shumë goca muslimane janë ftuar në disa emisione, qoftë edhe për vetë paragjykimin dhe në përfundim të emisionit kanë qenë të paragjykuara. Domethënë kanë shkuar në emision për të folur mbi paragjykimin dhe ajo çfarë është parë nga paneli tjetër është parë një paragjykimi drejt për drejt që të thuash domethënë për çfarë kemi ardhur të flasim. Ideja është që media është aq paragjykuese, por edhe nxitse në një formë tjetër. Pra në një rast të tillë kur unë mendoja që një gjë e tillë domethënë do flitej nga të gjithë, sepse kohët e fundit kemi pasur shumë raste dhune, ndoshta të publikuar në rrjetet sociale dhe është diskutuar në masë, janë bërë xhandar dhunuesit, janë bërë nuk di ç'të them nga më të këqij, por në rastin konkret nuk u diskutua nga asnjë media, përveç rasteve pra nga disa media muslimane që do po nuk folëm ne, nuk do flasin të tjerët, por puna është që dhuna është një gjë gjithëpërfshirëse dhe nuk na përfshin vetëm neve. Pra nuk kemi vetëm ne muslimanët që mund dhunohemi, por në rast se ne dhunohemi, ne duhet të çohemi të gjithë. Ashtu siç ne muslimanët jemi çuar për raste të tjera dhe kemi ngritur zërin. Domethënë është një gjë që ne duhet të ishim ngritur dhe të thonim që çfarë po bëhet dhe pse po ndodh kjo në vendin tonë. Kemi pasur raste nga më të ndryshmet në botë, siç e thatë edhe ju më parë. Sigurisht kanë qenë për të ardhur keq,
Por në vendin ton, ndoshta ky është një fillim që duhet t'i vjet kapaku në këtë moment dhe mos të nxitet më tej. Pra sa jemi në fillim. Po, sa jemi në fillim. Ndoshta më vonë mund ndryshojnë gjërat dhe un po e thoja këtë që kanë ndryshuar shumë gjërat nga fillimi i praktikimit të fesë islame në Shqipëri e deri në kohët e sotme. Do të mund shikojmë që intoleranca po shtohet dhe jo të kultivohet. Ajo harmonia fetare e mëhershme që ne e kishim nga gjyshërit tanë të trashëguar nuk po trashëgohet më, përkundrazi po ka një nxitje urrëtie midis komuniteteve fetare. Një nxitje që nuk po kuptohet, nëse do shikojmë fakt rrjetin social që ndoshta është një vend ku ne shprehim mendimet tona edhe ku takohemi në një farë mënyrë, po takohemi me ato mendimet tona aty, aty shohim një islamofobi që unë nuk e kam hasur më parë, ndoshta edhe për faktin sepse nuk kam qenë mbuluar më parë, por tani këto vitet e fundit realisht është një islamofobi shumë e madhe, nga disa rrjete sociale që shumë të ndjekura, por që nxisin urrëtie fetare. Dhe kjo është vënë re, në fakt edhe nga disa intelektual, që unë nuk e kuptoj, dhe më thënë si mund të quash ti vetën intelektual, që ti duhet respektosh të tjera, dhe më thënë, dim respektimi i feve, është një ndër nga virtytet e demokracisë. Po ku është, sa ekziston? Dhe në ato rrjetet sociale, pra vjetë re, një gjë shumë e keqe, dhe një gjë që realisht nxit që këto raste, mos jetë vetëm ky, po të jenë edhe shumë të tjera. Dhe ju e thatë edhe pas shkrimit tuaj, domethënë se si kanë ardhur komentet më pas. Pra do thotë që ekziston dhe nuk është një gjë që edhe morale pa, që bëhen nëpër komente të tilla raste, ka dhe kërcënime serioze për jetën. Dhe kjo është, domethënë, nuk po flasim thjesht nxitje urrëtie, po të kërcënosh tjetrin me jetë, domethënë ku e ka shpinë se vije unë i bëj këtë, i bëj atë, që gjitha këto do të ishin materiale për policin, po kjo është diçka tjetër, domethënë, nuk është objekti i një emisioni, po në emision ajo maksimumi që ne mund të bëjmë është sensibilizimi i opinionit publik për një realitet që ekziston dhe për një dhunë që ne na bëhet drejt për drejt nga fanatikët, por unë do të doja tani të theksoja edhe diçka tjetër, këtë dhunën që na bëhen nga institucionet, nga ata të cilët janë përgjegjës për të reaguar në raste të tilla, dhe të cilët nuk reagojnë. Elona ti e ndjerë këshu e braktisur si vajzë në Shami, do më thënë, në një qytet si Vlorë, apo shumë mëftiu i Vlorës, a ka bërë ndonjë përpjekje për të ndryshuar situatën aty, apo fakt, imamët në përgjamia? Në fakt, nuk e ka marrë mundimi fare, e parasysh, asë shkoje, të sem, sepse duke marrë parasysh që je pakic, do më thënë, Vlorë është qytet i madh dhe musliman ka shumë pak, do më thënë ti je një pakic aty. Ku ka pakic, ka dhe qik diskriminim, ka shtypje, ka mos përfilje. Edhe kështu që nuk e kam marrë mundimi fare, thjesht o teme i kam diskutuar me bashkëshorin tim, do më thënë, edhe musë mërzit, do kaloj, do mësoj, si ishte pak e vështirë për mua, sepse unë besë në islam me aftur... Në pozicionin e viktimës që duhet të pranosh ti dhunën, ato janë në rregull, se me që ti je pakic, do më thënë ti duhet rish, edhe dhurosh e ta me që janë shumit, dhuna e numrit në këtë rast. Nuk kishe institucion ku të drejtohesha. Nuk kishe kujt t'i thoje. Unë kam këtë shqetësim. Domethënë ke parasysh, unë kam këtë problem. Mbase Tirana është pak më ndryshe, ka më shumë musliman, ka më shumë, nëse bëhet një protestë, mund ta marrë një media, mund ta dëgjojë dikush. Vlora është me pakicë të vogël muslimane dhe shumica ateista. Domethënë edhe kështu që ti je pro faktit që duhet të flasësh për çfarë do lloj absolutisht jam pro, domethënë po. Përderisa ka ardhur, thjesht aty nuk gjeta vend, nuk gjeta hapësirë. Gjeta hapësirën për të shprehur, domethënë. Ku të thoja. Por megjithatë domethënë unë këtë mbrojtim tim ose këtë inatin tim ose këtë mërzin tim e kam shprehur shumë nëpër rrjetet sociale. Domethënë kam shkruar mesazhe ose me biseda domethënë në statuset e mia në Facebook, edhe kam marrë atë reagim që thua ti edhe me Shamin, pse je përgjigjur kështu. Domethënë ne jemi me Shamin, le të na vinë ato, le të na shajnë, le të na kapin për flokos, le të na rrahin, ne jemi me Shamin dhe nuk duhet të flasim. Ligji na jep të drejtën që ne të vetë mbrohemi. Dhe ka parashikime në kodin penal për këtë, domethënë. Edhe unë jam sugjeruar edhe vajzës edhe të tjerave që do të bien pre e dhunës, sepse ti në momentin që je dhe ti, nëse lejon se unë jam personi but, okay, unë po marrë një shkop bejsbolit, po të godaz, po të bëj fraktura e gjithë ndej, dhe ti rrimë,
thesht, domethënë, sepse je person shumë i butë. Unë nuk e di se sa cili është ky njerëz kaq fisnik, kaq domethënë i fort për të qëndruar statik në mënyrë në momentin që ushtrohet një formë dhune. Aq më tepër në publik është shumë fyse, domethënë, në rrugë apo në ambientet publike. Pak këtu. Atëherë ti përmendëm pak më parë heshtjen institucionale. Unë do të përmend faktin që përfshirja e femrës me shamin në institucione, ti që je juriste e di shumë mirë, përfshin në një ligj i cili na bashkon ne me grupacionet me shtira, të paragjykuara. Të paragjykuar për vetë faktin se ndoshta grupacionet e tjera ku ne jemi përfshirë në ligj janë vërtet grupacione problematike që prishin thelbin e familjes, që prishin thelbin e shoqërisë, që largojnë njërin. Unë konceptoj gjithmonë familjen si një kupol e përbërë nga dy pjesë dhe ku heqin njërin pjesë çatis, pra ekspozojnë nga çdo lloj vështje ato bërthamën e familjes. Dhe ne nuk mund të përfshijemi, në fakt ky është problemi më i madh ku ne heshtëm dhe pranuam që 1 ose 2 3 5 firma të mbuluar të punësojnë në këto institucione dhe ne të jemi të kënaqur me kaq. Ne s'mund të përfshijemi në të tilla legjislacione dhe këtu duhet të ishte ngritur zëri. Ky është një farë dhunimi, le të themi dhunimi heshtur, nuk është dhunë fizike, por është një dhunim ligjor në fakt, nga ndaj cilit ne duhet kishim falur. Pra, ndoshta ne jemi vetë edukuar të heshtim si vajza në fjalë si unë dhe shumë të tjera, por ndoshta ka ardhur koha që duke dëgjuar emisionin tënd, duke diskutuar me njëra tjetrën, të fillojmë të ngrimë zërin. Sa është mbështetja e burrave në këtë gjë? Sepse të gjitha kemi menduar që këto janë raste sporadike, por duke diskutuar këtu po kuptoj që të gjitha ne që kemi ekspozuar ndaj një dhune psikologjike ose ndaj një dhune fizike, pothuajse të gjitha. Mbështetja e burrave në këto raste, jo, në 90% të rasteve të rasteve që unë di, Entela, vetëm pak, më bën përshtypje një hoxh që ka reaguar në rrjetet sociale duke na ndaluar që ta përhapim të lajm dhe ta demonstrojmë edhe më shumë. E para, domethënë, unë patëm personalisht nuk i pranoj reagimet e burrave në raste kur janë gratë ato të cilave ju cënohet e drejta, është më tepër gratë me shami, sepse një burr kur nuk e di se çfarë do të thotë mbash shami, nuk e ka provuar ndonjëherë vet, të eci në rrugët e Tiranës me shami çfarë do të thotë. Dhe kështu që nuk mund të jetë kur ai aq i ndjeshëm se sa mund të jemi neve femrave. Dhe në fakt më vjen shumë keq ku në vend që të na mbështesin, në domethënë të mos na lejojnë të viktimizohemi kaq shumë, jo vetëm se nuk na mbështesin, por përkundër na shtypin edhe më shumë. Me lejo ta analizoj në dy kahe këtë situatë. Në kuadër të kësaj më thuaj. Atë në kuadër të kësaj të nduat, domethënë këtë shprehje mund ta analizojmë në dy kahe. Kahu i parë është që zotëria në fjalë ose edhe shumë persona të tjerë, duke më vështirë mua deri në momentin para se vija këtu, mendoja që këto janë raste sporadike, raste të cilat ne nuk duhet i përhapim duke i diskutuar, për vetë faktin se ndoshta fillojnë edhe bëhen raste të shtuara. Pra duke parë këto raste që ne po e trajtojmë, fillojnë edhe të tjerë marrin kurajo. Nga ana tjetër, pikërisht këtë duhet parandalojmë edhe pikërisht prandaj duhet flasim nuk këto raste. Nuk marrin kurajo kur ne vetë bëjmë një denoncim zonjës edhe një kallëzim me gjithë marrin dhe ne duhet të marrim hapat ligjor të cilat po do i ndërmarrin. Përveç atyre kemi edhe këto hapa. Ne sensibilizojmë faktin që ne jemi format mbuluar dhe pikërisht për atë punë na zhvon memoria, inteligjenca më fal dhe na zhvon goja për të mbrojtur drejtat tona dhe për të shkuar deri në fund të tilla situatave, sepse nuk duhet të përsëriten për sa kohë ne nuk kemi problematik ose zonja nuk ka qenë problematike në rastin që ne përmendëm dhe po trajtojmë këtu. S'ka bërë asgjë për të merituar atë. Po, Anisa? Unë do të thoja që rasti që Hoxha ka thënë për të ne mos flasim dhe të heshtim, fakt është një nga shkaqet që vajzat muslimane heshtin në përgjithësi. Ndoshta nga një mendim i një personi që mund di më shumë në fe, ne nxitemi pra për të mos e bërë diçka. Pra ky është një nga rastet, por që duhet të përmendim pra se ka shumë raste, domethënë ka shumë shkaqe pse femrat muslimane nuk kanë folur deri më tani. Elona ishte një nga vajzat që tha unë jam shprehur në rrjetet sociale. Mirë po, në rrjetet sociale janë diçka që dakord ne shprehim mendimet tona, por sido që të jetë ngelet aty. Dhe nëse nuk merret pra një iniciativë nga vetë personi ose nga tjerë që nga organizata, të cilat marrin dhe financime për këto gjëra. Po, atëherë nëse nuk merret, atëherë ngelet aty. Pra ka disa shkaqe. Një shkak tjetër mund të jetë edhe sepse ne nuk na fton pra dikush në media për të ngritur zërin ton. Ne nuk mund të shkojmë dot me zor në një media për të ngritur zërin. Jo, nuk të vinë. Nuk të pranojnë. Ne e kam provuar, madje shkrimin tim unë e kam çuar edhe në një media tjetër, domethënë e cila nuk e ka publikuar në fakt,
Dhe arsyeja është pikërisht kjo, që nuk e quaj një rast të tillë për ta bërë problematik. Do më thonë, ato thonë shumë mirë ta ka bërë, një lojë si që thot ajo zonja në rrjetet sociale, që thot është dack edukative. Ne dim shumë raste, ne dim shumë raste ku vajza muslimane janë hequr nga shkolla, janë hequr nga puna, pra ka që një rast një infermiere në Burrel, në fakt që është hequr nga puna, ne dim rastet ndryshme, që ndoshta edhe mund tjetë përmëndur si rast sporadik në media, dhe po aty ka ngelur. Pra ideja është që media nuk është për krase, nuk është se merret masa, që kjo gjë të mos ndodhi më. Këto gjëra ndodhin kudo, sepse ne kemi vajza muslimane që janë me shami, ama janë studente shumë të mira, janë në profesione shumë të mira, dhe profesionin e tyre nuk e ushtrojnë dot. Përse nuk e ushtrojnë? Përgjithësisht sepse nuk na lejohet nga këto institucione. Atyre, përveç institucioneve e kanë detyrim ligjor t'i pranojnë këto vajza, po kur këto institucione nuk reagojnë në fakt për këtë. Gjin shkaqe të tjera. Detyrimi ligjor, ne dimë që kemi nenin e parë që quhet kushtetuti, i cili ligjëron zbatimin e çdo feje që ti dëshiron të ndjekësh, dhe këtë pastaj rregullore që janë shumë poshtë në shkallë ligjore me kushtetin. Kemi ligjin kundër diskriminimit, i cili e ka veç kapitullin për punësimin, veç kapitullin për arsimimin, veç kapitullin për praktikimin e riteve apo e ne kemi nenin në kushtetutës në radhë të parë. Jo, thonë që erozon kundër diskriminimit e ka shumë të detajuar, nuk e di, unë ja sugjeroj ta lexoni, e kam cituar edhe shumë sinqerisht. Edhe është goxha e zgjeruar, domethënë dhe ndalon rrethësisht diskriminimin për shkak të praktikës fetare, domethënë, po prap ka institucione që nuk e zbatojnë këtë ligj. Ne provereve të brendshme i bëjmë le të themi bllokat zbatimit të kushtetutës. Sigurisht. Po është edhe kjo ama që heshtja e këtyre vajzave të cilat kanë përjetuar diskriminim, kanë ndihmuar këta institucione dhe këta individ që ose të vazhdojnë të diskriminojnë ose të vazhdojnë të nxisin urrëtitjen kundër vajzave me shami. Është pikërisht heshtja jon, në fakt që na fajson neve dhe na bën me faj. Pavarësisht rastit që ne kemi dashur apo jo të prononcojmë. Unë mund t'ju them këtë që ftova në këtë emision dhe vajzat e tjera, domethënë për të marrë pjesë dhe më bëri përshtypje reagimi njërës prej tyre që tha unë nuk kam qenë viktimë për veten time, pavarësisht që mbaj shami, unë nuk jam person kompetent që ta analizoj këtë çështje dhe ata që merren me këtë punë, që mbrojnë gocat me shami, unë nuk kam arsye as ti mbroj, as nuk jam viktimë. Dhe mu më bëri përshtypje që as nuk u sensibilizua me rastin, okej, mund mos pranoj me dalë në emision, është e drejta e saj, por gjithsesi sensibilizimi me rastin duhet ishte i çik më i madh, domethënë. Sensibilizimi është detyrim e secilës prej nesh, sepse secila prej nesh mund të ekspozohet në të tillë rast një tjetër ditë. Dhe e njëjta gjë do ndodhë edhe me ne as kush nuk do të sensibilizohet. Pra, ideja është e bashkimit në të tilla situata në emër të së drejtës, në emër të parimeve shumë të larta. Pra, nuk po bëhemi egoist për të mbrojtur një person, dakord, vajza tha unë do t'ja kisha bërë halal, nëse ai do ishte çmendur. Pra, nuk kishte problem mendore. Sa tolerante. Ndërkohë që unë them që letë shpresoj. Jo, unë fal një sekond këtu tamanis. Unë them që ajo femër duhet të mbyllur nëse ka probleme mendore. Unë nuk e bëj halal në kuptimin që ajo duhet të mbyllet dhe të trajtohet nga mjek. Shiko, pse duhet jemi ne gjithmonë që neve, me qenë se ti ke problem, hajtë të toleroj unë, dhe nga hapsira jonë, japim hapsirë tjetrit. Jo më zotri, ti ke probleme, zgjidhe ku dush problemin tënë. Nuk ka pse problemi jotë më cënoj mua lirin time, nuk ka pse problemi jytë më cënoj mua integritetin tim fizik, apo qoftë edhe moralin tim edhe dignitetin tim në publik, në sytë të gjithëve, të më vendosësh në atë loj situate, sa që zonja nuk pranon as të identifikohet me rastin, do më thënë me imazh, për shkak se mund përjetoj në rrugë urrëtitjet më tejshme. Do më thënë të gjitha këto nuk kam pse asnjëra nga ne dhe askush që t'i japi nga hapësira e saj, një hapësirë që ja garanton ligji dhe ja ka garantuar kjo shoqëri, nuk ka pse t'i japi askujt fundja. Për sa kohë në këtë shoqëri po gjejnë hapësirë dhe nuk tolerojnë nga hapësira e tyre, përkundrazi po tentojnë të na marrin dhe neve hapësirën, komunitetet të tjera fetare. Ne po na thuhet që juve jeni bërë musliman nga turqi dhe duhet ta lini fen tuaj, duhet të ktheheni në katolik të parëve, do të na bëni presion psikologjik, sikur neve jemi musliman meqense stërgjyshi im, domethënë pasaj që në kohën e Turqisë është konvertuar dhe është bërë musliman. Absolutisht unë mund të kisha prindrit katolik dhe kisha zgjedhur me qenë muslimane. Pra kjo është një zgjedhje, nuk mund të na bëhet më
ky lavazh truri që na bën media, domethënë si shoqëri. Ka edhe shumë persona të cilët japin përkarje dhe support kësaj kauze. Pra unë njoh shumë zonja ose më kanë ndosur në rrugë që thon bravo të qoftë të përkarë për durimin që ti ke dhe për këtë hap të madh që ti ke marrë, se kjo është sakrificë. Pra nuk mund të kthejmë krejt pamjen në zi, ëh. Unë mendoj madje që një re e zezë në qiell janë këto persona. Jo, është krejt e zezë, po ka filluar. Një re e zezë në qiell është dhuna. Dhuna në fakt shenja e dhunës fizike është një re e zezë, mund ta quajmë një të vogël. Ndërkohë që dhuna më e madhe islamofobike, e cila shprehet në rrjetet sociale, në media dhe kudo nëpër institucione, me mos reagim, me mos përkrahje, me mos dhënje ndihmë, domethënë të gjitha, edhe mos veprimi është vepër penale, edhe dënohesh me ligj. Domethënë, këto, të gjithë kjo pjesë e shoqërisë do të përgjigjen për mos veprimin e tyre dhe trysnia, presioni i madh që neve na bëhet për të bërë katolik, sepse kshu na don Evropa dhe kjo është fjala jone të parëve. Në fakt unë doja nëse ti ktheheshim kësaj historisë më mirë të ishim bërë, po, të ishim kthyer në paganizëm, të festonin vetëm ditën e verës, ajo të ishte kshu fest zyrtare, domethënë pagane edhe si ata. Në fakt edhe vitin e ri. Edhe ajo është fest pagane me përardhje. Po, nëse domethënë s'po interpretojmë festat, po gjithsesi ideja është kjo që nuk ka pse historiku fetar i një kombi të jetë shkak për të dhunuar një komunitet që është i gjallë dhe po jeton në këtë shtet, domethënë. Në fakt duhet të diskutojmë se nga vjen kjo, pra nga e kuptojnë ata njerëz, sepse ato mund të jenë persona që ndoshta nuk kanë as shkollë fare, nuk kanë lexuar as edhe historinë që e kanë pasur në shkollë, nuk e kanë lexuar, por marrin përsipër që të vendosin se si është historia dhe marrin përsipër që ne na përjashtojnë pikërisht për shkak të asaj historie që ata dinë, që ndoshta nuk e dinë fare. Do të thonë ta thonë historinë sipas variantit të tyre. Ta thonë sipas variantit të tyre dhe kjo është një gjë realisht shumë e keqe, pasi ato persona pra nuk dinë edhe minimalisht të drejtat tona kryesore dhe drejtat gjithë secilit. Un kam hasur raste kur kam shprehur mendimin tim për një rast të caktuar që ndoshta ka pasur lidhje me fenë dhe më thënë që ti në rrjetin social madje as nuk duhet të shprehesh për këto gjëra. Pse vjen kjo? Sepse ato nuk e dinë dhe nuk e kuptojnë. Pra është një ignorancë fetare, le të themi, që nuk por edhe ignorancë ligjore, sepse nuk dinë ligjet e shtetit vet. Pra nuk dinë që ka një kushtetutë, ka disa ligje që ne na japin të drejtat tona dhe nëse ata nuk e dinë, atëherë të hapin dhe të lexojnë ligjet, kupton? Nuk ka pse të ne të na drejtohen në këtë lloj forme dhe të na thonë se ju pra nuk duhet as të punsoni, nuk duhet as të flisni, as ju duhet të hiqni shamin. Po, ju duhet të hiqni shamin shkurt, në farë mënyrë që të përshtateni me rrobat që Evropa na pranoi, me rrobat e Evropës. Po, Evropa ka një ka ligjet e nenet e drejtave të njerëzit, ku neni 16.3 pikërisht mbron të drejtat e gruas dhe të drejtën e shfaqjes së saj. Unë mendoj që një nga lirim më të mëdhenj që të falë shamia është liria e shfaqjes. Unë shfaq zgjidh kujt të shfaqem. Dhe pikërisht këtë gjë nuk e pranojnë dot, ndoshta sa njerëzit në thojza më ndihap. Nuk e pranojnë dot. Liria ime ma tregon ti mua çfarë flokësh ke. Se kjo është liria ime shfaqjes dhe unë e përdor ashtu siç dua. Pikërisht. Kjo pra, ideja është që ato realisht nuk janë të ditur dhe nuk din rreth ligjeve të shtetit tyre. Dhe në një farë mënyre, sensibilizimi që ne duhet bëjmë, është pikërisht të tregojmë një herë në radhë të parë cilat janë ligjet që ne na japin këtë drejt, edhe pse unë nuk kam fare asnjë detyrim për t'i treguar kujdo, sepse e mbaj shamin time, apo sepse m'janë dhënë mua këto të drejta. Por gjithsesi, ne këtë duhet ta bëjmë pikërisht për faktin që këto islamofob mos kenë më të drejtë qoftë edhe për të na pyetur pse e mbani shamin, domethënë, sepse kjo është një gjë aq personale saqë askush, por askush nuk ka të drejtë që të pyes ashtu siç unë nuk pyes të tjerët pse ti nuk e ke veshur këtë bluzën apo e ke veshur. Domethënë, duar kaq përqind dhe jo kaq aq përqind. Pse ke shkuar kështu në plazh apo pse nuk ke shkuar. Pra ideja është që gjithsecili ka të drejtat e veta dhe gjithsecili di vetë se çfarë bën me jetën e tij. Ashtu siç ne nuk ju kemi dhënë të tjerëve lirinë për të bërë që të duan, ashtu dhe ne pra kemi të drejta tona dhe lutemi që gjitha to islamofob, që gjitha to që kur hasin në emrin islam të shmënde në një farë mënyre, të heshtin ata dhe jo ne, do më thënë, sepse ne jemi pjesë e këti vëndi dhe jemi po thuaj se 70-80% e Shqipëris. LGBT janë 500 veta dhe nuk heshtin. Ska rëndësi numri për mua, viktima e rastit se më tha mua, kjo është vetëm një viktim, nuk ka rëndësi
rëndësi, mund të jetë minus 1, mund të jetë 0.5%, nuk ka rëndësi numri, ka rëndësi akti, sa pesh ka, sa është cënuar një e drejtë themelore e njeriut në këtë rast. Nuk ka rëndësi sa është numër viktima, pse i bie që ne do të reagojmë kur të bëhen 10 veta të viktimizohen, pse ne duhet të reagojmë, dhe më dhe i bie, me qënë se në Paris, për shumë, u dhunuan, u kishte kajq, ishte aq numri i viktimave, nuk duhet të reagojmë për këto viktima në Siri, sepse këta janë në luftë dhe s'ka problema, shumë vriten në luftë me qindra viktima, nuk ka nevoj të reagojmë. Nuk ka asgjë. Pra, çështja e numrave nuk përbën shkak për reagimin, mua më duket shumë e pa drejt kjo, dhe më thënë që të marim referencë se sa është numri për të reaguar apo jo. Nuk është kjo. Sa është numri dhe nëse është e njëjta numri vepër. Unë do të shpresoj personi që është cënuar, hëmë, mirë se ky paska që me meta mendore. Kjo tjetra e pasta pas fajin vet. Kjo paska vajt në një qytet ku nuk besojnë njerëzit dhe normal duhet të jetë kjo pakic, kjo duhet heshtë. Domthonjë gjitha këto justifikime për mua ndihmojnë në viktimizimin më të madh të femrave me shami dhe nxisin edhe më shumë islamofobinë edhe urrejtjen. Kto po lulzojnë, po vazhdojnë të gjenerojnë islamofobët. Në doja të përmendja edhe faktin e medias, duke qenë se jam aktive në këtë fushë, doja të thoja që unë shpesh letoj lajmet e botës dhe ajo që unë kuptoj aty është se nëse një rast ndoshta i njëti, le të themi, në rast të ndodhë në Paris, ai është rast terrorist, dhe në rast të ndodhë në Kabul, në Siri, në ku do tjetë, domethënë në lindjen e mesme, atje është thjesht një dhunë dhe një rast normal. Pra ideja është që definicioni që media jep dhe shfaq për terrorizmin, bën që muslimanët të jenë target, pra të jenë që të tjerët të thonë që muslimanët, pra e lidhin muslimanët me terrorizmin. Dhe ky është një gjë që godasin ideologjin, indoktrinimin, ndërkohë që personi mund ta thotë dhe kot, ë? Nuk e di a keni parë ka qarkulluar një video në internet që ishte humor, një person i veshur me veshje tipike arabe, që thoshte Allahu Akbar dhe ja shtrënte vrapin, dhe njerëzit trembeshin që ky me siguri hodhi një bombë tani, edhe shkonin vraponin pa ndodhur asgjë. Ishte një skenim, një kamerë e fshehtë. Media ishte një provë, një eksperiment për të parë sa funksion kanë pasur ato paketat për cilat un fola pak më parë, paketat mediatike në lidhje me insertimin në mendje njerëzore të fjalës terrorizëm dhe identifikimin nëse barazimin në fjalën islam. Po, ne keni parë terrorizmi nuk ka, un personalisht mendoj që terrorizmi nuk është i lidhur me fen, me asnjë lloj feje. Themi ne që ka terrorizëm katolik, ka terrorizëm ortodoks, në bazë asnjë fe nuk është e dhunshme, po ta zbatosh. Pastaj tjetër punë si transmetojnë dhe si i tetërson njerëzit, domethënë zbatimet fetare. Pra, dhe si mund të lidhësh për më tepër një fe edhe pastaj ta bësh bombardon me dron, po është po sjell demokracinë, kupton? Dhe ta bësh çështje interpretimi dhuna gjithmonë. Ky është problemi që vetë senatorët e të tilla vende kanë filluar të ngrihen problematike dhe të bëjnë çështje në senatet e tyre që a vjen demokracia duke vrarë. Pra, kjo është një çështje filozofike shumë e madhe. E kanë ngritur zërin duke thënë që kjo shuka është tremur që po kërkoni dhe kjo nuk e ka emrin demokraci, por ka benefit ekonomik. Pra, këto lufta nuk janë luftra, e para janë luftra fetare, pra janë kundër, janë të gjitha të etiketuar ndaj vendeve fetare islame. E dyta janë drejtuar ndaj vendeve të pasura me minerale, me burime energjetike, le të themi. Pra, nuk besoj që është çështje demokracie. Demokracia nuk mund të themi një revolucion mund të shtypet me dhunë, jo vite të tëra lufte me vende ndryshme. Gjithsesi, ne jetojmë në një shoqëri që nuk është se zbatohet ligji i Islam dhe të kërkonim të drejtat tona nëpërmjet ligjit Islam, ne në këtë shtet dhe në këtë shoqëri jetojmë dhe për sa kohë kemi këtë ligje ne i kërkojmë ato drejtat tona brenda këtij kuadri ligjor dhe kërkojmë madje që të zgjerohet legjislacioni dhe për raste të tjera të mos reagimit të institucioneve që duhet të reagojnë apo që nuk e zbatojnë ligjin fundja. Nuk e di, ndoshta kemi mbërritur në fund nëse s'keni diçka tjetër për të thënë. Atëherë unë si frazë të fundit do doja të thoja që të heshtësh është nuk e fshin problemin. Të flasësh është fillimi i zgjidhjes së problemit, të bësh efort të shkosh në fund ashtu zgjidhen problemet. Kështu që në të tilla raste jo vetëm me një, por të gjitha së bashku duhet të sensibilizohemi edhe të shkojmë në fund të tilla problemeve.
Okej, okay, unë fakt në shkrimin tim kam cituar një thënie të një raporti të UNICEF-it për dhunën ndaj grave, por që dhuna ndaj grave e kam lexuar me vëmendje atë raport dhe i referoj kryesisht dhunës në familje. Ndërkohë që ne kemi marrë si target dhunën në publik, të personat që nuk të njohin edhe ti bësh objekt dhune për shkak të bindjes tënde fetare, domethënë, jo se ke probleme familjare psikologjike që duhet të zgjidhësh në forma të tjera. Dhe në këtë raport thuaj heshtja është armik. Në momentin që ke hesht, ti ke lulëzuar një armik. Absolutisht. Edhe unë gjithashtu do të përmendja çështjen e heshtjes. Ne muslimanët kemi qenë pjesë ndoshta shumë disa protestave që kanë ndodhur këtu në Shqipëri. Kemi qenë pjesë aktive, kemi marrë pjesë. Unë kam qenë kundër armëve kimike. Po, shumë prej nesh kanë qenë. Veta, po, shumë tjetër gjë. Po, shumë prej nesh kanë qenë në disa prej tyre. Mm-hmm. Por, pra ne kemi marrë pjesë aktive në shumë protesta të tilla. Por, gjithsesi ne duhet të ngrim zërin edhe rreth këtij fenomeni, për drejtën tonë. Pra, ne nuk duhet të heshtim. Përderisa ne kemi folur për raste të tjera, duhet të ngrim zërin dhe për rastin konkret. Nuk duhet të ndikohemi nga asnjë faktor, pra pse ka ardhur heshtja deri më tani, pse nuk është ngritur zëri deri më tani. Ne tashmë ndoshta ndodhi ky rast që na ngriti të gjithave për sebeb. Po, u bë sebeb në një farë mënyrë për të thënë që pas ka dhe raste të tjera. Atëherë ta mbyllim këtë muhabet në kuptimin që të mos ketë më raste të tilla. Po çfarë duhet bëhet? Gjëja e parë që duhet bëmë është ngrim zërin. Kjo është gjëja konkrete që duhet ta bëjnë të gjithë vajzat muslimane nëse hasin në një rast të tillë. Mhm. Fakti që unë personalisht, domethënë e provova vetë, fakti që heshta sepse domethënë që u bëm isha dhunë psikologjike më shumë, domethënë thjesht u ofendova për faktin që kisha shami, nuk të njëri më gjuaj, domethënë që ti më qartë. Nuk kalon në dhunë fizike. Thjesht domethënë thjesht ofendime edhe kaq domethënë. Edhe por zura mend, le të themi, domethënë e pash që ajo mirësi ose heshtja ime nuk bëri punë. Nuk zgjidhi asgjë, kështu që ndaj panua ftesën sot domethënë për të ardhur dhe për të thënë që ngrini zërin sepse nuk zgjidhet asgjë. E provova realisht, domethënë nuk pash asnjë reagim, unë nuk reaguan as të tjerë, domethënë. Mos harrojmë se dua ta them edhe këtë që ne jemi akuzuar në gjatë fushatës elektorale në Amerikë nga Donald Trump që gratë muslimane dhunohen për të mos folur, domethënë u përmend nëna e atij dëshmorit amerikan të luftës, e cila nuk foli, ndërkohë prezent ishte burri i saj, dhe u mor si shembull që nuk e la burri që të fliste. Dhe në fakt kjo është një opinion që kanë krijuar shumë persona për femrën muslimane. Më vjen mirë që ne jemi këtu edhe bëjmë domethënë këtë lloj emisioni për të garantuar që janë shumë për të thënë që e di, kanë dalë në kundër kësaj deklarate, kanë dalë shumë organizata grash dhe gra të famshme në botë, të cilat janë shprehur dhe kanë thënë që ne kemi zë dhe ne flasim, edhe ndoshta ndonjëherë burrat nuk janë dakord edhe me atë zërin që neve ngrem, prap neve ngrem atë zë, se fundja, domethënë, është çështja ime, është shamia ime, është feja ime, dhe unë nëse nuk mbroj veten time, edhe ndaj burrit tim apo familjarëve të mi, atëherë kush do të mbroj? Si mund të pres ndihmë nga të tjerët kur unë nuk ndihmoj veten time? Kështu që feja jo na e lejon këtë gjë, nuk është se na pengon, domethënë nuk është se jemi ne modeli i femrës të dhunuar, nuk është faji i fes nëse dikush nga ne dhunohet, është problem tjetër, le ta zgjidhin në forma të tjera. Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Shpresojmë të kemi hedhur një hap të mirë pozitiv. Të nderuar shikues, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Shpresojmë që të kemi kontribuar sa do pak në zgjidhjen e një problemi të tillë kundër dhunës islamofobike. Unë do t'ju thoja, vetëm mjafton që t'na njihni dhe mos na paragjykoni sa herë na shikoni në rrugë. Siç edhe neve nuk ju paragjykojmë për zgjedhjet e juaja në jetë. Ju falenderojmë për vëmendjen. Nga unë Gina Balla, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.